Dhe jemi rikthyer, kemi kaluar në një moment tjetër. Jemi në ditët e festës, e kam thënë javën e kaluar, kështu do të vazhdojmë. Ne kemi festë, kemi zgjedhje, pavarësisht përplasjeve, dëshirave, synimeve, qëndrimeve nga më të ndryshmet, ne kemi festë, kemi zgjedhje në Republikën e Kosovës. Zonja Zotri do të vijë njërin nga pretendentët për në parlamentin e Republikës së Kosovës, një deputet, një emër me nam për ju, për ne, për të gjithë, si të them. Oficer, profesor, deputet e shumë të tjera, zotri Nuredin Ibishi. E këtyre ditëve me shpejtësi e këtyre rrëzë, njëse erdhe. Njëse zim. Një zonë zëdhore dhe për ju duhet me shëtit krejt Kosovën, se e kishe pas shumë mirë lapin, golakun, këtë zonën tënde, dhe e kishe kry më letë. Po të kishe qenë si në Shqipëri, që në deputet e rajonit, ashtu, letë e kishe më pas, tash krejt Kosovën, koja recivisht e shkurëtër, por besë që do t'ja dalën. Pas taj edhe ishim betu letë, kishim thonë, pasha koronin, pasha musafin, pasha këtë, edhe për ndërë të deputetit zonës. Që do të në përfasoj densisht në parlament. Jo me këtë nuk e harrova, po nuk e harrova, po nuk e thash, komandant Leka, është një diçka shumë e bukur, një diçka që do të bani për të rjetën, dhe kjo është shumë e bukur, e kemi diskutu herën tjetër. Zotëri Nuredin Ibishi, Leka, kështu ju njohen, dhe kështu do t'ju mbajnë të ashtutje gjithmonë. Një oficeri diplomuar, profesor, me përvoj, në botën e sigurisë, në paqe, në luft, në paqe, ko që e interesant, për përvojën të anë, shumë interesant kjo. Po, në aspektin... Dhe në pavarësi. Po, po që, njeri ju nga një shkollohet e se përjeton atë e për shka u shkollohet ta zbatojnë praktikë. Fatke si shte ne ndodhe, pas që këmë përdua Akademinë Shtarake dhe një praktikë, jarkoha dhe luftës edhe të dëshmojmë edhe aty, mënë sikur shumë oficer karire në Kosovë që ka nërë edhe nga jashtë, po edhe nga që ishëm brenda, edhe në kontributin tonë. Në këtë situatë tash po sfidojmë me diska tjetër, përveç që i provumë gjitha këto që ka i numrove kështo njërë telegrafike, ashto, pra edhe për deputetë. Po gja shumë gjëra, do më thonë kështu në realitet, edhe kjo shumë e bukur, poliperformant, me mundësi edhe intelektuale edhe njerëzore edhe taktiko-teknike, luftarake, kështu, është mirë kur i dinë, se jo të gjithi dinë këto, po për të gjitha këto do të me dëvotu, apo ka dhe diçka tjetër që do të me dëvotu, se prezentova, je pretendent për në Parlamentin e Republikës Kosovës. Po, shtë që, në tash, do të me, kure i shajat profilin e deputetve si pas legislaturave, ka doktor, pe doktor shkence, po ka doktor të mjekësis, mandi ka ekonomista, ka jurista, ka profileve ndryshme, do në financiere, kuta djune, por e ka dhe oficer karriere. E këm pa aty mund të gjerë 2-3 oficer karriere, tash pa e përjashtu edhe këta komandant që realisht edhe ata janë oficer, po janë oficer lufte, edhe mendoj që edhe përveç përfasimin, kuptim të asaj si sovran kështu të popullit, ka dhe një detyre tjetër, pra janë dhe komisionet funksionale që bëllojnë fushat e ndryshme. Këtë rast është, janë tri komisione funksionale, është komisioni për mbikëqyrjen e FSK-s, komisioni për punët brendshme dhe siguri që mbulojnë fushë punët brendshme, edhe komisioni për AKI. Pra, edhe në këtë aspekt, duhet me pasa edhe qështjet profesionale që duhet i ketë apo disa performansa një deputet i ashtë me qëllim që të mbuloj fushën apo komisionin funksional saktuar. Profilet të ndryshme, po, qëfar i mungon fushës e sigurisë në Republikën tonë? Edhe, a keni ju edhe ekipi juaj në një projekt mamadhor që do të ndryshoj dhe garantoj sigurin e këti i vendit se në akogja jemi si një prove, sprova akoma? Po, përvesh dhonë aspektit organizimit struktural të organogramës siguris, apo sektori siguris, pra ne e kemi bërë një zhvillim të mirë fillt policisë Kosovës, pjesë e sidës kam qene edhe une, dikur si komandantë general të sport policisë, e mandeja e zhvillon një polici të jashtëzakonisht mirë të organizume dhe zhvillume edhe me perspektivë të europiane, me standarde, edhe kjo po të regon dita më ditës, gjithashtu edhe forësa sigurisë Kosovës pas
transformimin të saj prej një misioni civil në ato ushtarak në vitin në 2018, kur e miratoj kuvendi Kosovës, po shkon drejtë edhe integrimit në shpresoj që këtë vit do të kalon edhe pacientitetin për pas një fazë para pranimit në NATO, pra tash ne si grup parlamentar, normal edhe programi jon, jo vetëm I qeverisjes e mashtos në sektorin sigurisë, përfshin pasi që këtë vit mund këtë 6 muajor të qeverisjes doan të partisë tonë, me partnerët të tonë të koalicionit, kemi ratua dhe strategjinë e sigurisë Kosovës pra 2021-2030, ma dhe kemi ba dhe strategjinë e mbrojtjes, pra dokumentat që janë strategjik, por edhe shumë çështje tjera që regulon me fazën e transformimit të FSK-s pra në forës armatosër, ku donë është ba edhe strukturimi prej donë komandës me njësit varse edhe donë një strukturim luftarak pra që një form jepë imajin e një forse të armatosë. Pra, gjithë kjo të regonë se ne si lije demokratike e Kosovës e ke morë me sërëzitet edhe fushën e sigurisë. Normal edhe aspekti edhe inteligencës që do të përqëndrohemi edhe në qërtjen e ngritjes kapacitetëve aty, por edhe një bashkëpunim të mirë fillë që ka realisht I ka mungu sektorit sigurisë pasi që kjo është po si një formë e fragmentume se cili sektori sigurisë, përshamu për aspektin e mbrojtjes është normal këfori është tu, po zdo ere e kemë forësën e sigurisë që është në tranzicion, mandej e kemë policinë e Kosovës që sigurën bon rendje sigurin publike, po edhe kemë inteligencës që normal mledhë përpornan dhe analizan dhe normal I ofran informacionin për sigurin e shtetit. A këjnë? A këjnë, po. Nëse do të fitoni dhe vini si deputet, a do të keni ju mundësi që t'ju spjegoni partisë suaj së pari, aty në komisioneve dhe vetë parlamentit, në një rrugë që na t'ingranohemi në NATO ma shpejt, ma ndryshen, nga që janë ingranu këtu shtetet tjera, mas I këfori është tu, NATO është këtu, Amerika po na I merë rushtarët kështu me vetin e për venet ndryshme, a egziston në I formë, në I mundësi? Por shë, une... Si praktik nuk ka ndodhë ma herë. Une si deputet I legislaturën e 5, në mënë 2014-2017, kam që një parashikus I mirë fillë të I rrëdhimit më vëndshëm që miratu në 2018, pra unë kam që një komisionin për mbishyrien për punë të mërë me siguri dhe FSK që ka mbullu edhe FSK-në, por një kosirës edhe policinë, dhe atër e këmë propozua që FSK-ja të transformohet me legjë, jo me kushtetut, pasi që realisht se kishëm kundërshtimin e listës sërbska. Edhe kjo vo ma vonë, na ke mujë qysh atëherë me borë, a transformim pasi shikimi strategjik sektorit sigurisë të vitit 2014, mje po ishte ngecja pasi nuk ishte një harmonizim mirë fillët pozit-opozit që aje të miratohet e të kaloj shuma letë. Po ajo e erdhin vitin 2018 edhe u miratun paku e tri ligjeve që forësën e sigurisë e transformon në forësë armatosur. Në ushtrinë tonë, kështë se na fëshim gjamadoni, via, na u formuë ushtria. Në shënimin tuaj, që din, donë, mundë, shifët a jo. Na imë bete edhe këtu të themë, a mund kjo të përshpejtohet, pasi kjo e ka FSK, ka tranzicionin, disët botë, me të gjitha kapacitetit, pra të rritët nga numri për 2500 së e ka tash në 5000 forës aktive, edhe do të bëhet edhe 3000 tjerë pjesa rezervë, që e bën një forës respektabile. A mujmë me 3 faza zhvillimore, viti faza parë është 3 vjetë, 2-ta 4, 3-ta përfundimtarë është 3. A mundët kjo të kalon në një formë kompresive, kështu, matë shpet, mundet. Këmë varët edhe prej vullnetit politikë, por edhe bashkëpunim ndërkomtar, edhe normal aspektit integruës me NATO-n. Këto mbeta, ta them, këto e bojnë me një vullnet me fillët edhe të parlamentit, po atë qeverisë tonë duke esë në hapë me kohën. Sigurisht, edhe në pregaditjen e tyre, edhe mjë thonë partnerve tonë, e, na jemi në regull, krejtë këto, ne si NATO, s'keni nevojmë janë ispej filimi. FSK-ve s'ka të regu performancën e saj, në shumë, edhe në angazhimin humanitarë, edhim disa aksioni ka pas të shkëllqyëshme, ka të regu edhe aspektin ekspertizis, dhe mos në deminim në kërkim shpëtim edhe qashtje tjera, edhe ta shë e fundi, shka është aja madhore, është edhe ftesa e
pra e Shtetit të Bashkuara të Amerikës për pjesëmarrje në misionin jashtëtetit, pra mision pasor. E jashtëzakonshme kjo. E jashtëzakonshme, kjo të arritur si antar i LDK-s, po në anën tjetër si një profesionist i mirëfillt, absolutisht, se ju thatë që të gjitha strukturat janë prezentuar me diploma, me tituj në parlament, po jo fort me një dituri të niveleve të larta, dhe kur të propozojnë që të shefat e mëdhaj, për që drejtori policisë, shefi AKI-s, apo drejtori AKI-s, edhe kryekomandanti i ushtrisë, a do të pranosh propozimin politik të partisë, apo do të insistosh në kuadrë profesionale? Po, gjithsesi në kuadra profesionale, tash ato ndohë normal dhe edhe nivelli politik, po edhe nivelli funksional i kuadrave. Mirë po, realisht na duhet të kem një të mirë, që kem tri tonë që po shkollohen për akademi të ushtarake, jashtë vendit në shtetet perëndimore, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që kem mbështetje të jashtëzakonshme, dim garda kombëtare e Jovës, bashkëpunimi me ta, më ndër kemë edhe kadet që janë akademi ma prestigjioze në botë, në West Point, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po edhe në vendet e Europës, kështu që në orientimi kam qenë në kuadra profesionale, kapacitet e reja që realisht mujnë, tash me bo një krasim, një kohë tash për mu pjesmore në misionet, kjo është madhore, një pjesmore një mision pashruj, sikur që është ftuar, do në fosë e sigurisë Kosovës të merë pjesë, pra, mu më kujtohet, tash e kom përmendi për herë dytë, kur jenë ftuar, për shamu, ish presidenti sërbë, kur i ofroj Kombet Bashkuar për pjesmore një rak, atëhere, kur filloj, do në misioni Kombet Bashkuara, me qëta ato akademi ushtarake, s'ka mund të abojnë një kontingent për me dërgu, për mos njohin e gjuhës, mos standardizimin, edhe të pajimeve, të armatimit, edhe normal edhe njohja e gjuhës. Kështu që ne e kemi një parësit madhe që ne e kemi kuadrat e reja, e kemi të shkolluara, edhe normal janë të profilume për pjesëmarje në patronatin e Kombet Bashkuara, por edhe në kuadrat natës. Në parlament, nëse do të fitosh si deputet, a mendon që të jesh kuadër ose njeri edhe se bëhet gogja shumë luft gjishtash në këtë parlamentin të një shala do të ndryshojnë e të ardhmen, a do të jesh njeri i kompromiseve për venin apo për partin? Po, edhe slogan një unë i ledhe kësë është shteti shtetë. Shteti shtetë. Po, e konë do shta pak në opinion, do thaj pak spjegue, pra sy se shteti është në rendë parë, do të kuptua atë në fatmisisht edhe është një shpërblim që veç ke mujtë a shumë në ndër të krimin e shtetit Kosovës me gjitha sakrificën e madhore të dëshmurve të sëran në luftën qëtimtare dhe tërstri qëtimtare të Kosovës, po edhe martirve, edhe këtë sakrificës gjithë qytetarët Kosovës, edhe dim edhe egzodi që ka ndodhi, por e fitum shtetim me përkrajen ndërkomtare. Edhe këtë duhet të ndërtojmë, jo të sakrifikojmë me lojna politike. Pra të arsye, LDK-ja shumë serioze në këtë shasje, edhe nuk ka loj në asë një mënyrë se edhim gatin shumicën e këtyre legislaturave, gjësish qeverisjeve, zohën neve në kanë fëtu momentet ma kritike. Ne jem qëndroshu se përket shtetit edhe interesave, nëhon promimit shtetit, po dhe aspekte integruse, si në bashkimin në Europian, po edhe në sektorin sigurisë për cilin flasëm qoftë në NATO, apo edhe në Interpol, edhe në organizatat tjera renalit sigurisë. Njerëzit duan të ashohin deputetin e tyre tarshëm me cilësit e ti të tëra, kështu, mundësisht, me ditë kanë pëzjedhën edhe kërë i të pëja japin. Në jetën tuaj, apo në të kaluarën tuaj, kur jenë djerë maj gjallë, maj fort, kështu, se ke gogjani të kaluar të bëjshme? Po, maj gjallë, po majmë këmë qenë atëherë kërë erdi liria e Kosovës. Kur keni hysi që lirim parë në Prishtinë? Aja ishte diska ma madhore, diska pa parashikushme, e pritur, por diska sikur një dhuratë, sikur vjenë diska hynore. E pra të arsye, liria është ajo që është dhurata me e modhe e jetës. Edhe kur lirim më gjallë, më i forta, në synime tua për deputet,
apo edhe ministër nëse është nevoja, e sheh vetën në shërbim, apo për benefitet? Jo, nuk duhet të shoh për benefitet, se s'kam pas nevojë fare, por mendoj që çështja e deputetit, apo puna e deputetit duhet të jetë më fjetë. Unë s'kam kohë fare i knasun, as me strukturën e drejtashme të punës së deputetëve, nuk bojnë ato punën që duhet ta bëjnë deputetët, neglizhojnë punën, edhe kom qenë kritik nga njerë edhe ndaj vetvetes, mi po kom qenë kritik edhe ndaj edhe ata që kryesis, apo gjithësisht ata që e oheshin parlamentin, pasi që nuk kryshin detyrat elementare të saj, donë parlamenti e ka një rol të veçantë, ne jemi edhe kështu republik parlamentare, mi po s'kemi realizuar detyrat esenciale tona, edhim shumë ligjet në shumicën rastet draftohen nga qeveria, dhe pse ka mundësi edhe qytetarë gjithësisht në kondita caktume, me numër caktume qytetarëve që bojnë draft ligjin edhe aja procedohet. Mirë po, fatkesisht, parlamenti si ka miratue, edhe gati shkon aje kuota dhirë edhe 90% miratimit të ligjeve që janë të gatshme, edhe kjo është e pa akseptueshme. A do të atakoni këtë në të ardhme që kjo zbët, nuk do të vazhdoj kështu? Shqecimi më i madhë ishte mos miratimi i ligjë për mbrinë këmbje ekonomike. Në ishëm siklet gjithë mbashëm me një deficit për 600 milionve, kjo qeveria arriti të rikoperohet edhe del me një situatë gati të pa shpresë. Luft gishtas, mos shtini i nata dhe mos mani i natën të ardhmen, se jeni në shërbim vendit, jo brenda i natëve personale. Jo, na i natët i kemë normal, se jo, zdojere konkurenca e për një ka efektin të them sinergjik, e për një efekt plus, për atë arsye një e për plasit i kema të e për jënë për aspektit partijake, për qashtjet zhvillimore, qysh Kosovë me po ma mirë, për flasë për edhe në aspektin personal, po edhe mendoj dhe këja e ka edhe atë qasje. Njeriun edhe familjarë dhe njeri, humanusin të mamë, e duha njerëzit të besën? Po. Raportin me besimin e këtë shkelqyshëm, ha? Po, besoj. Dhe njeri që nuk besën, aja është mendoj i humbur. Në ku e rangon familjen në jetën e përdishme? Qofta dhe në nivel shtetërore, shoqërore, sociale, sociologike, psikologike? Jo, më duhet jem shumë i kujdeshëm për familjen, onë me përkushtim, por vetëm një e kom pas një problem që s'ka mujtë jem pra në tyre gjithë kohën. Gjithëherë angazhimet edhe ajo më ka mungue shumë. Edhe pra te ndihem keqë. A kërkon falje? Po. Për qëfar do të kërkoje falje? Për shambull, në jetën të ndërderi me sot, edhe e quan virtut njërzor, apo akt dobësie? Jo, unë mendoj që kërkin falje është virtut njërzor. Absolutisht. Edhe, jo mundu është doherë të silem me përgjësi, me integritet, edhe me gjitha mirë, po normal. Edhe... Në nëjma, a të një musafir? Që, musja ordo dhe ti? Po që asë pa thirë që e kini redinin këtë ej? Pa thirë kur të ashtë në redini 100 herë këmë thonë. Në redini bishin leka. Pa thirë. O, përshëndetje. Që përse e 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 Ajë të ishtë të rejla shëna e kam përruhe. Jo t'je ke thyje që, fa din vëshë. Pa, për nërmaj që e kom thyje mas pori si qik. Fa? E kom thyje tërin martes, e kom thyje pleshni, kje jet për mu shkon thymje. Dhe këtu parti të thejnë, ta shi? Pa, këtë parti. Pa, përzati fjolla thymje, o pe partive të huna. Dhe din që shije? Mije, frandje, mije që nga theve këtë adin se kem shumë serios. Ta i posh, ma lohe edhe i posh, pas pjerë dhe qatë, tak, aj, kur ti një kafe, ka njerë që ju shajenin të qysh ma, edhe këmë thonë tina, me mësafir për lojo, mësvili, me mësafir, pum. Oficeri, profesori, aktivisti, ishë deputeti jarëshëm. Dhe varrove 55 vjetorën e Bajram Surit. Dhe 55 vjetorën e Bajram Surit. Ka nuk e di që asë konë njët. A që ka asë konë njët? Për e pjes nuk e di që asë konë njët. Drejtere, komandante, profesore, asie, kësie. Kush? Qysh nuk pëtë intervjë? Cëllën partijë është? Matë modhen. Cëlla ke jo me modhen? A, ishtë ashtë? Cëlla ke me modhen? Cëlla vetë vendosje? Vetë vendosje asë ishtë ashtë që përbojnë dhe këngëtore e rëfë që përdolin. Ashtë në një mujtë, dë mujtë. Pa ta jenë të mërë kështë këngëtore është mëtë shumë që kënojnë. Herë dhe kur? Ta jenë lojva. Cëllë numër e ka? E për numër, valoj nuk e di. Numër e ka me se di, për numër nuk e di. A do në mja dhonë? K
Kën? Votën. Bas pori, se pa lidhje me full, më kësha dosht, po që ta këmë thonë, zëtja ti kërëp shumë fall, te kishë bodhe fotokopje në njerëzve. Ha? Këta kësha fotokopju na 250 herë. Ja, jo, se, kush... atër fotokopju për një 7.000 herë, ta ma mështë të simpon. Ne, 250 herë, pa sa, mështë të preja, përdi, se qifti këtinaj, pa i valohi, këm dherë që ju në këmë rrijem gjallë, që jetë në kohën e ti me t'ja rozë vëtën. Ka ndez një votë nga shumë. Kjera kjo kire Severin, po? Që kjo ki Digitronin, po? Se përdu pak, përdu pak një test. Ha. Pe lojmë që kjo programi jëtën dhe Severi ki 200 e sa programi. Cëllin kanal. Cëllin kanal. Po du me thonë, në rridhëm nishën Prishtina. Qysh dhe me po Prishtinën? Ha. Në kështë që në nivel komunal në zirri. A, pedi, pa, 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 nuk e ko kese, nuk jam largë, dhe si vjetë janë zirëtë komunal. Edhe kështë me pifit të krejtë. Po. Krejtë kam e lokale. Lokale, na, përfundimisht me këthi Prishtinën, mas dy, dy mandateve... Pa, pa, do të me, me nëzirë për gjepi, hop, e me të këtë i Prishtinë. Ja, mama, aman, mos të e përmen gjepa, të se ke morë... Me mbu e mu e i maran i da, shtë të pantolla pa gjepa heqë, mos të posë ku milon dush, milon na. A di që komandon të kam shku në një të bim, se këta tashi prej shpijë në shpijë, prej të bimin të bim, prej restoranin, restoran, sala sportiva, halas kanë kaluë. A di s'ka përthonë, jo ma shumë se 30, kështu në mbrendit lokaleve, e 50 jashtë. Jo, la komandant të falë që për thëmë veç për t'ja rrasë një ka 300 e 500 e 500, veç për preskur për hinusja, për ju kalë dhe drejtë, nuk kem kunder, nuk kem kunder, komandant, pasha shpirtin e nosë, nuk kem kunder. Pse s'pi vitë, pse këtë kunder nuseve, jo? Po, në më thonë, që shqiptori që shohë, e sheni nuse t'ly me nuk e le me hi se kala blak, e kur t'hill tash, kretori partis, nosh, vala, kë nosh, apo dhe? Po, se ka problem. Ja, ja, përton, ja, heq. E ka dhëmë kështu, që atë nusën, mas jenë lëdëkëja që pe presin, mus pe presin, mus po këthejet vjo, sa këta. Në vjo sej? Je, vjo, sa boni he nusë, mo. Apo? Ja, i bjen të një vjo, se t'jenë mundoma nusë, kanë, kanë lëdëkëja nusë, sa dush ma t'jitë vjo, sa. Unë, na do të kishim pas dëshirë me bisedu me, ko, me komandantin, me profesorin, me oficerin. Kuj e mas nesri? Me, kuj e... Për me, a kina me shku edhe në kamaraneve që aty për tullmi, për time, për t'hojnë. Ja, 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 për cilët të bime pake, rehe aty shumë. Jo, valoj, se për cilë të bime, se të bime të mi jam i kanol që një vjetë. A po, a? Po, e, mirë. E, për ti për cilë kërkën të bime heq. Atë herë, pro... Edhe t'i zbaton regula. A ja përëntove dhe këtina votën, adë se ja ke njësë. Vesë të go ku jetë, ti aty jem. Ngëm, votën ta me ki, po, për t'kallë zëj, dhe në sëtë ja këmë thonë pletve, për t'im bing dhe basurë. Për t'im thonë t'im po. Aj, dëshirojmë rukëtim të marë. Ja, rukëtim të marë. Të dëshirojmë rukëtim me kësë ka pa balë pa kërgjë drejtë. Fëndit, e pej Naimit edhe Mirisa, ka vota mbetet me menuë. Edhe nga si kjo, krejtë. Ja, ja, Naimi t'in zarë. Naimi është dika tjetër. Nuk vërë më deklaru, ma mi është. E, zotin në redini bishi, vërtejt rrugëtim të mbarë, suksesin. Duan shumë të të kemi deputet, për faktin se jeni profesionisti malë, se i duheni këti veni, jeni dorë e djath e zgjidhjes e problemeve, shumë suksesin. Fëndi shumë. E shte knasit që me dhe, që përrejt të me datë. Unë e për cjellë. Ha, e da. Unë e për cjellë.